Fillojmë tani bisedat tona të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Përshëndetje zoti Bashkim. Po. Për zotin kemi një biznes të vogël. Po. Dhe jemi në rregull me çdo gjë. Tani do dalin kontrollet. Kush nuk je biletë e ka fletore zyrtare një vit burg. Tani unë shes i çadër. Po. I detyrojmë shtetit të paguaj. Po shteti më përgjigjet mua që përpara bashkisë një karrocë madhe me çadra shet pa licencë, pa kupon. Si mund ta quaj këtë veprim tani që paguaj shtetin? Çfarë po bën shteti? Kush e ka bashkia? Atëherë edhe ambulantët duhet patjetër që të paguaj shtetin. Po. Që dhe unë mos kem gojë të them, të zihem me burrin e ujit pse delti me çadra. Ne i majmë çadrat var, paguajmë shtetin, na kërko kupon, na fut në burg. Kurse atë që dhe në rrugë, e shetë qadrë, e shetë sa të detë, unë e shetë 5.000 vjetra, e shetë 7.000, edhe shteti i thotë vazhdo t'i kishe vlaj se të kam lënë në ty, se të bësh qef. Po, kjo ishte problemi parë, kishe tjetër, po. E dyta, që në gjungë e gazetat për një lajmë që ka bërë zoti kryeministër, 360 milion lekë. Po, për artikullin, për promovimin në gazetën e mirënjohur dhe ekonomist. Po mirë, tash në këtë situatë që jemi ne kaq të vështirë, si ka mundësi ta zgjojë ato lekë edhe nuk i çon këto lekë për të bërë ato urrat që janë dalë nga fshati në fshat, që s'po shkojnë fëmijët në shkollë, që janë të ndërprerë, të sëmurën vdesin pa një mjek, se s'kan vene, gjithë kjo përmbytje shijak. Pse nuk i çove ato lekë ndihmat e njerëzve që po ngordhin nga ftohtit? Po pse nevojë për reklam ka ky vend? Ne po ngordhim me bashkim. Është një gjendje jashtëzakonisht e keqe. Si këto dy vjet, ne jemi shkojmë për poshtë, jo për lart. Ka nevojë për reklam dursi. Shqipëria. Shqipërinë mori lumi. Po unë ju falenderoj që sjellni mendimet tuaja, kemi mbritur kështu në pjesën më të rëndësishme të emisionit ton, në hapësirën dedikuar të rësisë zërit qytetare. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes zoti Bashkim. Po. Urime. Faleminderit, urdhroni. Në gjovat e që po përshkojshin sa përshkatar shqiptar në kufirin tonë dhe u futa një greke dhe deshti mërte me vete. Në një herë një greke u gjëru. Nuk e di si kur një shqiptar t'i fiki cigare një greku, që do bënd të shteti grek. Nuk reagoj fare që vrejo në një kërë. Pra e këllë fjanë për mos reagimin e ministrin si jashme në këtë rast. Normalisht, një cigare po t'i fiki një greku, greku u futet t'i ranë banami. Në gjovat një tjetër për hashashin e Shqipërisë. Po, është një artikull në gazetën Daily Mirror, në tabloidin britanik, po? Mirë shteti shqiptar që ke përfuqishëm dhe i korruptuar. Pa i hashash nga Shqipëria, Siria, nuk është në kufi, nuk është në lazarat, nuk është në firë. Pa si që i klerë, si se kapin dhe këto shtetet tjera. Po, kam përshukim që është një artikull me spekulime, po. Shteti jonë përse nuk kërko logëri për ka, një gjova dhe një tjetër. Po? Për trafiku në arme, si ka mund si një gazetar të vinë këtu nga Shqipëria këtu dhe shkoj dhe atje i shëshërum me trafikantët. Mos është dhe këj trafikant këj gazetar, apo dhe shtetet tjere në të korruptu me gjitha si shtetet shqiptar. Për të të trijas bashku, ju kërkën gjesë për konë që u kalova. Jo, falemderit. Për të shtetet jo nuk reago. Falemderit që ishti pranishëm dhe ngrini një problem të emër të rëndësishëm. Reagimin e shtetit në problemet të tila të rëndësishme. Urdhroni. Urdhroni, mirë mëngjes. O për në shqetsonë e lajme që shekër të 360 milion në këtë i lajme këtë në shkimi bukë thamë që bëhatë që bashkim. Qeveria thotë që janë paguar për të promovuar vendin në arenën nërkomtare. Po, ku e promovojnë vendin dhe për të vinshtu ka në qikos të vazhdur në kohëtre, nuk ka rrugë, nuk ka uje, gjoli për në mëte, nuk hapin do të i tubë të që i blokurë, që bëhatë që. Pra ju mendoni që vendi promovojt vetë vetiu kur promovojmë mirqenjen në vendin tonë? A brava, ne në asë punohim këtu, në asë në animon, në stimulon për punu, ne bëjmë vendin vete që në duhet paguim bodhën në nere. Qartë. Unë ju falenderoj dhe juve që silë një reagimin tuaj, vazhdoj me të tjerët, urdroni. Urdroni ju ludo. Halo. Urdroni, mirë mëngjes. Programi? Ulni zërin e televizorit, mos dëgjoni vetën, që ose donit vazhdojmë bisedën. Po, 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 mirë mëngjes. Mirë mëngjes dhe njerë. Unë duha të ngrejt... Jam i detyruar të mbyllë bisedën, sepse nuk dëgjojni mirë duke lënë televizorin tuaj me zë shumë të lartë pranë vetës. Urdhroni. Alo, përshëndetje, duha të lidhjem si me bashkimotër. Bashkë kemi lidhur dhe publiku për në dëgjojnë. Urdhroni. Edhe ju ulni zërin e televizorit, që ose doni të vazhdojnë bisedën. Bashkimi, mirëmëngjes ke qenë. Mirëmëngjes, njërë. Po, kam...
uleni pra zërin e televizorit, në qëmë se doni të vazhdojmë bisedën. Kam një problem, kam vitek, kam një problem, kam bërë, kam... Tërëve të uli, ndërpresim dhe këtë bised për arsye teknike, sepse nuk dëgjojmë mirë dhe emisioni ynë teknikisht nuk dëgjohet pas të si shduhet. Urdroni, mirë mëgjes. Këtu ja pasim nga Korça. Po? Dhe nga Korça, nga fshatrat e Korçës, vjenë në një saj një janë një vit të ri, se kështu ndajnë pe ato dhurata të vitit të ri, që i dha Edi Rama. Si ishin dhe njerë të lutem, se se mora vesh mirë? Ato problemet të vitit të ri, nga data 21 janar vjen vitit të ri këtë nga neve, nga fshatrat e Korçës. Nga data 21 vjen vitit të ri, pse thoni që vjen vitit të ri me 21 janar? Asene në ndanë ato të pensioneve. A, atere mbritën ato parate vitit të ri për pensionistët. Po, edhe të dytën kam këte. A mos janë ndarë për vitin e ri kinez, a i është nga fundi janarit, më duket. Po, gjotani, edhe të dytën kam këte, kryetje. Pasi, neve të përndjekurit, da ka dalë emri që mi ishte 6 vjetohë. Po? Dhe nuk kemi marë asë një kesin e dytë. 1100 veta që dollën, asë njerë i s'ka marë kesin e dytë. I bëjmë me Ministrisë Finansave që të shëndajt që të kesin e dytë të një. Po qartë edhe shqetësimi juaj dhe ky është një shqetësim i rëndësishëm që e ngren mjaft të përndjekur. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Po. Jam një zonjë nga Shkodra. Nga Shkodra, urdroni. Dhe kam 13 vjet që unë nuk po vjen zgjidhje në gjykatën e Shkodrës. Keni një problem pronësia apo çfarë? Kam një problem me shpinë, se unë jam e divorcuar me burrin. Po. Dhe gjykata e Shkodrës mas 13 vjet më ma kalon për bashkëpronësi me burrin, që unë jam dorë me të. Pra 13 vjet pas divorcit ju e figuroni prap në bashkëpronësi. Bashkëpronësi me burrin, pasi ai më ka gjarë me fushë për shtëpinë me vajzën dhe kalon motrën edhe në shtëpi. Po çfarë thotë gjykata? Gjykata e Shkodrës më kalon prap bashkëpronar me burrin, pasi më ka gjarë burrin me fushë, kalon motrën edhe me anën atë, 9 vjet, e ka gjarë shteti pas e motrën prej shtëpisë, edhe më kalon prap mas 9 vjet, më kalon bashkëpronësi me burrin. A ban vakish të shmë sjell mas 9 vjet më që ai marr arti mantu. Po me çfarë baze është mbështetur gjykata që ka marrë këtë vendim? Ata din ata vet. Tash më mësën të gjykata, tash ti me sjell me kthiu në tinë përdhom shtëpisë. Jo, ata me siguri kanë ndonjë argumentim të vendimit. Mund na thoni se çfarë argumentimi kanë dhënë? Ai nuk e di unë ata vashmë, sëse... Po duhet të dini, pra duhet të dini që të mos keni pa qartësi, se përse... Unë kam pa të gjyqje, të është ai jeton që një shtetit, një tali me familje tjetër, unë jetoj vetën me vajzën. Edhe po një, po vëmëri i burrit... Po mos ndoshtë ai e ka të trashëguar nga prindrit e tjetër shtëpi? Jo, zbatë që në këna vle shpi në 2002-shin. Në nënorë 2003-shin më nga nxerë me forës për shpijet. Dhe mos i avet ka promotër në vetë mërëm. Është një problem që duhet të dihen më shumë ollësira dhe duhet të flasim me gjuhën e ligjit. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Po, jemi banor nga Bulqiza. Nga Bulqiza, po. Si është situata e ftohtit aty në Bulqiz? Është ftohtë, ka shumë borë. Po. Në bashkia ka marrë si mas për lidhjen e njerëzve. Nuk ndihet dora e bashkisë për të zhbllokuar situatën? Fare nuk ndihet. Këtë kisha, faleminderit. Për këtë problem morët, atëri ishte edhe një pyetje që në shqetson të gjithëve, lidur me lajmet që vinë për motin dhe për blokimin që të shbërë në mjaftë zonat të vëndit. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, urdroni. Mirëmëngjes, bashkim. Po? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe njerë, urdroni, flisni. Kërisha diçka për të... Mirëmëngjes. E thamë pra mirëmëngjes, mos dëgjoni vetën televizor se do ngatroheni, siç po ngatroheni tani. Tre presim dikë tjetër. Urdroni, mirëmëngjes. Alo. Po, ju lutem flisni. Mirëmëngjes, bashkim. Mirëmëngjes. Lasë. Jam një invalid, edhe kemi tena shumë probleme me këto ilaqet e nuk ne japin... Ilaqet e rimbursushme, po? Po, edhe... Si nuk japin? Nuk janë në lista, në të qëfar? Nuk ne japin në list,
Nuk e mora vesh mirë, një minutë, çfarë problemi keni me rimbursimin e ilaçeve? Nuk i gjeni në listë ilaçet që duhen apo çfarë? Jo, nuk i gjem listë edhe thonë nuk ju takojnë juve me i marë, që thonë se i keni ilaçet shtrejta. Pra ju doni që të rishikohet lista dhe të përfshihen edhe ilaçet që janë të dobishme për ju. Urdhroni. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Jam një qytetar nga Kuçova. Nga Kuçova, urdhroni. Doja të trajtoja një problem, pasi qeveria me të drejtë, mbase lufta ndaj evazionit fiskal. Po. Të gjithë biznesmenët u licencuan. Po. Mi po nuk shikojnë në një lëvizje nga organet kompetente, pasi ka një ato licencuar të cilët na konkurojnë. A më një të pa drejtë. Pra, problemi i konkurencës së të pa licencuarve vjen nga Kuçova në mëngjesin tonë të sotëm. Kjo ishte një dallgë që ka mori dhe tani nuk shikojnë në një lëvizje nga qeveria, kur ai ka nxjerr ligjin që ne të licencuarit për një kupon të burgos, kurse të tjerët punojnë pa licenca dhe nuk ka ndonjë ndërhyrje nga organet kompetente, nga drejtoria tatimore. Qartë, dhe unë ju falenderoj që sillni shqetësimin dhe këtë realitet që meriton të ndreqet. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Mirëmëngjes. Yes. Flisni, flisni pra. Si, Bashimia? Mirë, urdhroni. Bashima. Ju lutem, hyni në temë, flisni. Ku jeni ju? Të represim dikë tjetër. Urdhroni, mirëmëngjes. Presim telefonatën e radhës. Mirëmëngjes, urdhroni. Urdhroni. Mirëmëngjes, zoti Bashkim. Po, çfarë problemi do sjellim? Po kam një problem do thonë me tokat. Me tokat, nga çfarë qyteti merrni? Po na qyteti i Skraparit. Nga Skrapari, po, dhe çfarë problemi keni konkretisht? Po kam një problem do thonë kam një me këto do thonë timi do thyre 7500 denjashit. Po. Që nuk kam ato në tapin do thonë. Edhe njëherë që nuk po merren akoma tapit për tokat e marra me ligjin e 7501-shit. Po, se tani unë detyrimet i del, do të thonë, në shtet kam kaq vite, do të thonë që i kam paguar. Dhe më kanë dhënë edhe certifikat, do të thonë, pronësia. Po, qartë. Dhe tani nuk më njohin. Të certifikat. Qartë. Unë ju falenderoj edhe juve që sillni shqetësimin, i cili është një shqetësim i përsëritur. Mjaft qytetar, mjaft banor të fshatrave që kanë marrë toka me sipas ligjit 7501 janë të shqetësuar sepse nuk u hipotekohen tokat e tyre. Çfarë do të bëhet me këtë? Ndoshta është një pyetje që pret një përgjigje. Urdhroni. Mirëmëngjes, Bashkim. Mirëmëngjes. Po e di kur do dalë dielli se do të thotë sot këtë. Edhe njerëz që nuk ju mora vesh mirë. Po e kur do dalë djeli se u tha sotin të edhe? Këtu në Durrës ka dalë djeli më duket. Nga pa merë njo? Do ashtë e shumë sotin. Nga pa merë një? Nga Kuksi. Nga Kuksi. Si është situata atje e motit? Shumë sotin. Ka pasur borë, ka pasur... Bora një metër. Edhe në qytet? Edhe në qytetër. Dhe nuk shikoni që pa merët masët? Po jo masat janë marë, po e shumë sotin. E po tani tëftoti s'ke që i bënë, të natyres, rëndësi ka që të meren masa për të përbaluar këtë tëftot, apo jo? Urdhroni? Mirëmëngjes, Bashkim. Mirëmëngjes. Ma shkas nga këto kronika televizive që jetën për ta alergjin për prejnëse. Po si së me ndonë kje qeveribe, ku shkon të fëmi që vojnë për kafshot të me bukë. Pashë me këto sa i shkente një fëmi 6 muajsh me me uj, me shikër. Dhe vend qeveritarët paguajnë ato 30 miliona, sa paguajnë ndër prapost reklamat. Pra prioriteti dhe vëmendja duhet të jetë varfëria, thonë ju, për të eliminuar dhe për të reduktuar varfërinë. Këta janë pangopur, more. Janë pangopur, more. Sa do bëjnë, more, për gjina, more, këtë popull të savuan. O bashkim të ndasë e një mirë, e një fikur mirë, dhe në të flasë nuk vaj për bukur. Pensionistë janë për marrë një pension vërtitë me të. Po ka njërës që s'kanë më, po ka njërës që nuk vend kërojnë do të më. Po qa bënë që bënë që amenetera dhe korupcion në kjura ma fikë kënë nga sy që se globeta për e shiluje me të bënë. Po qa si napur dhe gjerë, të hapur për janë zirë
Po, përse e në planë. Dhe ju përballë varfërisë, vëre që vendosni abuzimet me tenderat, korupcionin, dhe mbi të gjitha dhe këto parat, shpenzimet që si pas jush nuk do të bëhen. Ato i sjerin, ato makinat luksorve që blenë, ato zyrat që mobilojnë me gjarë një moderne, dhe i se një shukë. I shrim qemë sa që një organë, kur që i popull të varfër, në që asë lokë shukë, Pra, kur ke një popull të varfër, ka prioritetet të tjera shoqëria, në nënvizimi juaj në mëngjesin e ditës së sotme. Një nënvizimi rëndësishëm që vjen me fjallën e qytetarit. Urdroni. Mirëmëngjes. Jam një invalid në mjë ditave vete për të vizitur, a thotë që kena fond për zonë i lashe, ku falë. Një invalid me grupë ditë, si mund t'i banë që ta... Si, nuk janë përfshirë i lashe që përdorni në... Jo, s'ka fare fond, për zonë i lashe falë nuk ka. Aha, këtë përgjigje keni marë në mjë ditë, ku në qëfar vëndi? Në qytetë, në rëshem. Në farmaci? Jo, nuk tjetë mjeku, më nuk... Apo tek mjeku, tek sigur... Tek mjeku. Tek mjeku i familjes. Po, unë ju falenderoj dhe juve që silni realitetin që keni prekur. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po? Po, për të zgjuar? Po, jemi drejt për drejt me publiku, më flisni. Mirëmëngjes, zoti Bashkim. Mirëmëngjes dhe njerë. Jam një qytetare nga Kavaja. Po? Kam një problem që nuk po i gjej zgjidhje. Cili është problemi? Që doni t'ja besoni publiku të këti mirëmëngjesi, po? Vëllai im është i sëmur dhe është diagnostikuar me dhe kurohet me sarkoidozë pulmonare. Stadi 3-4. Kurohet edhe me zemër, tension dhe steroide. Dyshohet dhe për stomakun. Brenda një viti ka qenë shtruar 3 herë në spitalin e sanatoriumit. Dhe unë dua që ta nxjerr në kemp se ai nuk ka mundësi të punojë. Doktoresha që e ka ndjekur në spitalin e sanatoriumit më thotë që nuk e përfiton kempin. Kur të mjeku në Kavaj, specialisti më shkribe, më thot që e përfiton. Ju lutem, se vetëm i lachet shkojnë në rreth 100.000 lek të vjetra. Pra të meren vesh mjekët me njëri tjetërin, thonë jo. Po. Dhe duat a di, a e përfiton apo jo, apo është thjesht të më thënë një arogante a mjekve që puna së rolatin andej këtej. A i ka punua 22 vjetë punë shteti dhe nuk ka mundësi ta një punoj, sepse është në gjendje të dobut shëndetësore. Qartë, dhe unë ju falenderoj që halin tuaj dhe të vlajt tuaj ju ja besoni publiku të mazë të këti mëngjesi. Urdroni. Mirë mëngjesi, zoti Bashkim. Mirë mëngjes. Alo? Urdroni, flisni. Një banor nga qyteti Fjeri. Nga Fjeri. Nga qëllë, fërë me qërimit. Po, qëfar problemi do sjellim? Po, qëllë dojtë platë një femër bashkim, 25 vjetë. Demokraci, një nga femër më të mdhaja në Shqipëri, të shikosh pa drita, pa ujë, rrugët beten, dhjën vetëm sa marim vodër dhe nuk e di që bërë. Ishë kryetari kohë, se ka bërë, unë në rrinë Italijë dy ditë për Beqika Mardu, shqitje tokë, ashtë vetë, u ka dhe në tokë të fortëve. 18 hektarë ullime, rrugët e ullime të shtrua me kandrem, ku se ferë me qërimit beten. Pra gjithka ka shkuar për keqë atje, thonë jo. Edhe një 24 njuzit e këj ishë kryetari komunës, po nuk e di se si e lam pas dore. Po, dhe ju sensibilizoni sërish për gjëndje në skandalozën si pas jush në komunën qëndër në Fjerë, po. Vazhdojmë të shvizujmë dhe këto pak minutat të tjera që kemi në dispozicion për mëngjesin e sotën, për problemet të tjera qytetare. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Po? Të ishen e zotin bashkim. Bashk po flasin, zonjë. Po, përshëndetje, zotin bashkim. Po? Urdroni. Isha flas nga Fjeri, nga komuna e Libofshës. Nga Libofshës, qëfar problemi vjen? Ndodhen i një fshat, quhet Havaleja. Si? Quhet një fshat i vogël Havaleja. Havaleja, po? Është një fshat mizeri. Pas ka dhe emrin tërës, Havaleja. Po, po, si të ka emrin është dhe vetë. Po? Dhe ju kërkojmë se gjithë këtej dëgjojmë regulohen rrugë e këtej ndërsa këtu në fshatin tonë asë nuk do t'ja di njeri nëse ka rojnë njërë apo s'rojnë si kur rojnë kafsh ju lutemi na emisioni juaj një kamër një të vinë të shikojnë se si jetojnë këta njerës këtu qartë në unë ju falenderoj dhe juve që silë një shqetsimin e komunitetit tuaj urdroni.
Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, ju lutem, flisni. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Flisni. Nga Memaliaj. Nga Memaliaj, çfarë problemi bën? Un jam kam punuar 20. Mos ulni zërin në televizori se ndryshe jemi detyruar ta mbyllim këtë bisedë. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po. Po për folim me bashkimin tonë. Po bash po flasim, mos dëgjoj vetëm televizor se do ngatrohesh siç po ngatroheni tani. Mirëmëngjes, zoti bashkim. Urdroni. Un jam një biznesmen avlora. Po. Doja të thoj, kemi afërsisht një vit e gjysmë, mbajmë 40 familje me turshyer. Po. Pra keni 40 punëtor, po. Po, 40 punëtor do të thotë. Por në gjykatën e Vlorës, të më thënë, në sorollatje maksimale nuk mund të ketë. Po që lidhje ka kjo me biznesin të uajnë problemi gjykatës? Për një konflikt që mundet të zgjidhej shumë lehtë, gjykata në sorollat poshtë e lartë për asë një zgjidhje nuk në jetë, asë ku të shtankohesh, asë ku të marrësh një përgjigje. Në konkretisht, çfarë konflikti keni? Po është një, për një rrugë bëhet fjalë, ne kemi një pallat aty në Prenderton. Po? Dhe është me konform të gjithë dokumentacionin e rregullt, nuk ke ku gjë një të drejtë në gjykatën e Vlorës. Është një gjendje tmerrsisht. Sa kohë ka keni që sorollateni në gjykatë? Një vit e gjysmë në gjykatën e Vlorës. Një vit e gjysmë. Nuk ke kur merr një përgjigje, asnjë gjë, vetë tek një të mbyllin derën, si në apel nuk merr dot një përgjigje, vetëm për të nxjerr një numër. Do me thënë të një dosje do një javë, është skandaloze. Me qartë. Sekretarët e gjykatës apeli dhe shkallës parë. Qartë. Është një gjendje të mërësisht, të mërësisht. Po, falenderit edhe ju që si një shqetësimin tuaj, kemi edhe një minutë kohë dhe për një telefonat të fundit të shkurtër. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Alo. Flisni, kemi vetëm një minutë kohë. Urdroni. Jo, doja të flisja me zotin bashkim. Bash po flasim, mos dëgjoni veten televizor, zonj, bëhemi të mërzitshëm kështu, duke përsëritur. Alo. Po urdroni, flisni. Duhet të flasim pak me zotin bashkim. Po bash po flasim, mos zotri, mos dëgjoj veten televizor, tham, po. Më fal, më fal, o zotin bashkim. Po. Jam me një pacient nga Fieri me dializë. Po. Flas me emër të hemodializës së Fierit. Për hilacet që nuk na i bjen në Tjerë, po vim i marim në Tiranë. Pra, nuk është organizuar puna që ju të bëni dializën në Tjerë, po vini deri në Tiranë. Vim për hilacet në Tiranë. Për hilacet, po. Për qërë për heriprotinën. Nuk kemi mundësi të vim, të tri. Qartë. Ka mundësi të meremi vesh pak me ministrin se të na i bjen në Tjerë, se jemi shumë të lodhur. Qartë. Faleminderit. Faleminderit edhe ju që sjelli një problem konkret. Ishte edhe telefonata e fundit për ditën e sotme. Tani ftoj regjin të vazhdojmë me informacionet e tjera.